Unë jam me Gjuliana në fakt, është senatorja e klasës, shoqe me Dylberën, e cila bashkë me shokët e vetë klasës më shpjeguan se çfarë ndodhi dhe çfarë ndodhë gjatë ditëve. Po, ndoshta është më mirë... Pse me ndoni që shoqa ju e arriti në këtë mënyrë, të kërinte këtë veprim? Të them të drejtën, ne nuk e dim se për çfarë shkaku ndodhi kjo gjë, por për të më shumë informacion, ajo orën e parë, të dytë dhe të tretë nuk ishte në mësim, erdi vetëm orën e katërt dhe pas orës katërt iku. 10 minuta mbas fillimit të orës 5 na erdhi lajmi që ajo kishte bërë atë veprim dhe të gjithë u prekëm shumë, por shkakun nuk e di. Kështu mungesa bën rregullisht, mungon me ditë, por kohë të fundit pa qenë tek orë teke. Unë takova qoftë drejtuesit e shkollës, mësuesit e Dylberës dhe shkova edhe në klasë të dëgjoj vetëm fare pa praninë e mësuesve, nxënësit e klasës. Më rezulton në fakt që është një shkollë që karakterizohet nga një disiplinë e mirë. Në gjithë dokumentacioni, mësueses kujdestare ajo për momentin ndodhet në spital, po ashtu dhe psikologja e shkollës. Ishte e rregull kur reflektonte të gjithë ditët vijushmërinë e Dylberës. Në fakt vjen nga një familje e divorcuar, jeton vetëm me vëllain e saj, i cili duhet punoj që të mbajë veten edhe Dylberën. Babain nuk jeton në Shqipëri, është jashtë Shqipërisë dhe nëna në një qytet të Shqipërisë. Ajo ka krijuar sipas mësuesve familjen e saj të re. Dhe sigurisht këto problematika sociale reflektohen edhe në shoqëri, në shkollë, në jetën e Dylberës. Ajo që në fakt konstatoj dhe më vjen mirë është një, le të themi, një komunikim të jetë i shëndetshëm midis nxënësve të klasës dhe mësuesës kujdestare. Ato reflektojnë që kanë qenë pranë shqetësimeve të heparasershme të Dylberës që shprehen edhe me largimin apo mos me vijimsin në kohë të caktuara, edhe para disa ditësh si shokët e saj më thanë, ajo ka qenë pranë nënës së saj në një qytet të Shqipërisë. Ajo ka pasur si mësuesin kujdestar e mësuesin lanës 2 dhe pastaj vini tonë 3. S'ka asnjë problem kjo punë. Po sepse informacionet që ne kemi është që ka kërkuar leje tek nëndrejtori Rrok Pjetri. Absolutisht ka kërkuar leje. Jo, nuk ka kërkuar leje. Unë kam zënë tutto dal nga mësimi, kam thënë ke marr leje, kam thënë kam marr leje mësues lanës dhe mësues e lanës kur vërtet u nëse sikse don leje fare. S'kishte marr leje fare ajo. Dhe roja nuk lejo të dalin nxënësit pa konfirmimin e lejes të mësues kujdestar. Ishte veprim i vajzës unë gjithë lart. Vajzë kam thënë shkon klasë, janë nisur dy për klasë. Po, të dy. Dy vajza. Dy vajza, po, dy vajza. Edhe kur vërtum ne s'kishim marr leje. Ato s'kan shku mësim. Se unë i thash keni marrë të pësukit, se ne nuk japim asë një leje pa konfirmu prindin për arsye që ka fëmija. I bje mësu së kujtës të arnumit telefonit,